Një pyetje cilën neve mundemi me ja parashtru vetës ose mundemi me ja parashtru derisa bisedojmë ashtë. A thu, krejt këto fjalë që flitëm për drejtsinë, edhe krejt këto punë të mëdhaja që Allahu Azza wa Jalla i ka përmendur në Kur'an, e i ka përmendur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. A thu, a janë vetë teori, apo ka mundësi me ndodhë edhe në praktikë? Përgjigjja është shumë e thjeshtë. Nëse dojmë me edit a ka ndodhur në të kaluamën, le t'i kthehemi historisë. Nëse dojmë me edit a munden me ndodh, le t'i kthehemi paralajmërimeve që i ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për të ardhmen. Historia dëshmon se në kohën e burrave të mirë ka pas drejtësi dhe ka pas mirëqenie. Fillimi i Islamit ka qenë me kohën edhe administrimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka vazhduar me Ebu Bekrin, me Omerin, me Uthmanin, me Aliun. Ka pas mirëqenie atë sa e kanë leju standardet e asaj kohe. Mirë po, në kryet shekullit partë të islamit, po du me edho një shembol, ka qeveris një njeri i mirë, një buri devotshëm i cilë e ka pas emrin Omer ibn Abdul Aziz. Ka qeveris, ka qenë khalife i muslimanve, ma pak se 2 vjetë. Thuat se në atë kohë muslimant e kanë dhonë zeqatin, po nuk ka pas kush me e marë. Pse? Për arsye se atë shumë janë begatu njerëzit. Mos e paramendoni që këtë janë bo milionera. Mirë po këtë janë konë të ngitë. Ka pas një barazi sociale. Nuk ka pas kush me e marë, nuk ka pas fukara për me e marë zeqatën. Ose të kthehemi të paralajmërimet e pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem për të ardhmen. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem ka tregu se në kohën e fundit, këtë umet ka me udhëhecë një njeri i cili ka me e pas emrin, sikur se emri i pejgamberit sallallahu alejhi dhe sellem, Muhammed ibn Abdullah. Na e njohim si El Mehdi, Mehdi jo i cili do të vi në kohën e fundit. Paralajmërimet, hadithet që i ka thonë pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem për këtë burr edhe për kohën në cilën ai ka me vepru, jepin me kuptu se do të ketë aq begati, aq mirësi, sa që gjithmonë do të ketë shi aq sa do të ketë nevoj. Gjithmonë toka do të jetë e pleshme aq sa do të përfitojnë njerëzit prej saj. Nuk ka me ndodhë atëherë që njerëzit me prodhu patate e mos me pas kujna mi ashit e me u detyru me i derë në rrugë. Jo. Kanë me i prodhu me dëshirë edhe me andje, kanë me i vjelë me knatësi, kanë me i shiju ato fryte ashtu si kurse është mas mire. Pastaj, zeqatin, qatë shumë ka me pas pasuni, qatë shumë ka me pas pare, sa që s'ka me pas kush me e marë. Nuk kanë me i dhonë njerëzve, nuk kanë me i dhonë dikujt, prit të bëje sapë sa mbjen hise me dhonë zeqat, që kaqë, meri që kaqë pare. Jo, kanë me i dhonë merë me grushta, ose merë me kese, ose merë me thasë. Pse se Allah Azza wa Jalla ka me qumë begati. Thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem për këtë kohë, e edhe për kohën pastaj kur do të paraqitet, kur do të zbres Isa alayhis salam. E për të dytë, Allah pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem thot jam la'unal arda qistan wa adla kama muliat dhulman wa jura. Do të mbushet dunjaja me drejtësi dhe korrektësi ashtu sikur se ka qenë mbushur me padrejtësi dhe me mizori. Çka do të ndodhë? Thot pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem, një deve e majme kur ta prein për me e hangër, ka me i dal një katuni. Një lop e majme ka me i dal një fisi. Një dele e majme ka me i dal një mahale. Madje nuk ka me pas nevoj, nuk ka me pas nevoj me i rujt bagtin. S'ka me pas nevoj për çoban. Pse? Për arsye thot se devet do të kullosin bashkë me luanët. Dikush ka thonë në komentimin e këtij hadithi, luani ka me i rujt devet. Jo, s'ka prej kujna me i rujt, se ajo është rreziku i tyne. Edhe në momentin kur ai rrezik përfundon, s'ka nevojë me u rujt. Devet edhe luajt kanë me kullot bashkë. Lopët edhe tigrat kanë me kullot bashkë. Edhe dhentë edhe ujqit kanë me kullot bashkë. Madje thuhet për kohën cilën e përmenda, kohën e Omer ibn Abdul Azizit, do çoban e kanë marrë vesh vdekjen e tij në momentin kur një ujkë e ka kap një kinç. Se thot për çato 2 vjet kur s'ka ndodhur që ujku me hunger kinxha ose kështu për shkak të drejtësisë. Madje çfarë do të ndodh? Do të ndodh edhe që fëmijët kanë me lujt me xharprin. S'kan me i bëz zarar njëri tjetrit. Nuk kanë me dëmtuar njëri tjetrin. Për çfarë arsye? Për arsye se ai i cili i ka kompetencat e mëdha, ai ka me qeveris me drejtësi, edhe pastaj do të bëhet e drejtësia
elemente, kriteri, parimi mbi cilin do të funksionojnë të gjitha raportet mes njerëzve edhe mes krijesave. Për dallim prej asaj çka përjetojmë na sot ndërmu vllazën. A e keni pa? Nuk po na del që po na vrasin shkijet. Në mënyrë të pabesë dhe mizore, mirë pa e keni pa sa vrasja ka ndodhur vetëm dje. Kush kanë po e vret? Shqiptari shqiptarin, muslimani muslimanin. Për çka? Për kur gjo heq? Për gjona cilat pasit ndodh një gjo e til, një krimi këtil, as njoni nuk i gëzojnë. As a i vrami, mo as a i bot një bot tjetër kalon, po as vrasi nuk e gëzojnë për arsye sa i ka mu përbal pastaj me drejtsin. E si pasoj e zulumit një stanca matë nalta, pastaj ndodh edhe zulumin mes njerëzve. Filojnë njerëzit individet mos me e duru njoni tjetërin, mos me e bajt njoni tjetërin. Edhe për gjona ma banale ata filojnë me i bot zulume shumë të mdhaja njoni tjetërin. Allahun e madhe lusim që me e largu zulumin prej kokave dhe prej qafave të tonë. Allahun e madhe lusim që vendin tonë edhe jetën tonë me e mbush me drejtësi, prej të gjithë atyne cilët janë thiron me bajt drejtësi, mirë po edhe neve, Allahut na vetëdijsoj për pjesën e përgjegjësisë të cilën e kemi,